Përshëndetje, shikues të nderuar, me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Pas shpalljes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 12 prillit, partitë politike kanë intensifikuar aktivitetin e tyre për përgatitje sa më serioze për të fituar pushtetin dhe në këtë mënyrë të marrin të drejtën e udhëheqjes së shtetit në 4 vitet e ardhshme. Formimi i koalicioneve parazgjedhore me theks të veçantë në blokun politik shqiptar dhe risit dhe ofertat në programet parazgjedhore janë dy çështje të cilat po dominojnë në aktualitetin politik të Maqedonisë së Veriut. Në çfarë platforme zgjedhore do të mbështetet dhe përqendrohet opozita shqiptare? Cilat koalicione parazgjedhore janë të mundshme? A ka ardhur koha për koalicionime parazgjedhore mes partive politike shqiptare dhe atyre maqedonase? Dhe gjithçka që ka lidhet me antarësimin e vendit në BE, në NATO dhe prishmërit nga samiti i radhës i BE-s në Zagreb në maj të vitit të ardhshëm, do të jenë çështje për të cilat do të bashkëbisedoj sonte në panelin e argumentit me kryetarin e Aleancës për Shqiptar, zotin Ziadin Cela. Zoti Cela, mirë se erdhët në argument. Faleminderit për ftesën. Edhe pse fillimisht se ka disa thekse për të cilat do të bashkëbisedojmë, po unë fillimin e kësaj interviste të sontme do ta kisha filluar po ashtu me një aktivitet të rëndësishëm që është edhe aktual pothuajse edhe në rajon me mbajtjen e dy takimeve të parit në Novi Sad dhe të fundit në Ohër të liderëve të Ballkanit Perëndimor. Arritja e një marrëveshje në samitin e Ballkanit Perëndimor për një të ashtu quajturin mini Schengen ka hasë në reagimet shumë të pothuajse në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Zoti Cela, më intereson qëndrimi juaj lidhur me këtë samit. Qëndrimi jon nuk bën përjashtim nga qëndrimi i shumë politikanëve dhe figurave të cilët merren me jetën publike brenda për brenda shoqërisë shqiptare, pa marrë parasysh shteteve ku jetojnë ata. Kuptohet që në këndvështrimin tonë Europa është e paplot pa Ballkanin aty. Apo ashtu siç iniciativat ballkanike janë paplota pa Kosovën si element i kyç që është i kësaj iniciative. Besoj dhe mendoj që çdo iniciativë që do të bëhet në Ballkanin Perëndimor ka për kusht bazë njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë. Shqiptarët kanë drejtë në qofë se kthehen në të kaluar një shumë të largët, të mos besojnë në iniciativat të tjilë. A që më tepër që ne, si shtetë, kemi bërë shmos, edhe me ndryshimet kushtetuese të vitit kaluar, në mënyrë që të bëhemi antare të NATO-s, dhe të heqim influencën ruse dhe të vendeve tjera të cilët janë jo demokratike, jo civilizuara mjaftushëm dhe që nisim orientimin drejt NATO-s dhe bashkimit Europian dhe drejt demokracive perëndimore. Iniciativa me Serbinë brenda aty, unë e shoh edhe si influencë ruse në përmjet Serbisë në rejon. Aq më tepër që të qarta kanë qenë planet e Serbisë në raport me Shqiptarët, tendencat e tyre për të pas dalje në detin Adriatik, duke zhdukur në mas të madhe shqiptarët nga trojet e tyre etnike, po, më e fundit ishte edhe lufta në Kosovë, por për para kësajt, mos harrojmë vitet e largimit të perandorisë osmane nga këto troje, dhe gjitha të teritoret banuara me shqiptarë janë me qindra mira të cilët janë zhvendosur nga trojet e tyre, janë vrarë dhe janë zhdukur. Planet e Serbisë autonome nën perandorinë osmane të Grashaninit kanë qenë që Serbia të ketë dalë në detin Adriatik. Dhe ne nuk them që duhet jetojmë me të kaluar, por ne duam garanca. Shqiptarët kanë nevojë për garanca që prapa këtyre iniciativave nuk fshihet diçka e ngjashme. Apo jo. Sepse në fund të fundit Serbia sot e kësaj dite nuk ka kërkuar falje publike për atë çfarë ka bërë me një popull tërë gjatë 100 vjeçarit të fundit apo jo. Kuptohet që kjo mund të ketë edhe për të tanishmën,
simbolikën e një iniciative e cila do të ishte substituive ose zaventsuese për variantin e ndërsimit të vendit në Bashkimin Evropian. Iniciativa të tilla nuk mendoj që subjektet politike, aktorët politik këtu në Maqedoninë e Veriut një zëshëm ishim dakord që nuk do të jetë pranueshme për asnjë subjekt politik, asnjë variant tjetër rezerv përveç ndërsimit të plot në Bashkimin Evropian. Lindën shumë pyetje nga ana e atyre që ishin pjesëmarrës në samitin e Ohrit tani, po themi. Mendoj që ky samit ishte i hershëm, aq më tepër që akoma ka shtete brenda për brenda Ballkanit, siç është Kosova, e cila sapo ka dalë prej zgjedhjeve. Apo jo? Dhe natyrisht zgjedhjet janë ato të cilët i ndërtojnë institucionet e një vendi çdo 4 vite. Kjo shpejt e shpejt samit për të bërë diçka kishte edhe si për qëllim pa prit që të krijohet qeveria e re e Kosovës dhe shumica e re. Siç duket kishte edhe për qëllim anashkalimin e Kosovës nga ana e sidomos nga ana e Vučićit, me këtë edhe anashkalimin e kryeministrit të ri të Kosovës që është zoti Kurti. E prandaj them që është një iniciativë me shumë pikë pyetje. Shqiptarët më tepër se gjithë kusht tjetër kanë të drejtën që të vendojnë pikë pyetjen në lidhje me këtë iniciativë, sepse vlerësojmë se plagët janë akoma shumë të freskëta dhe nuk po shohim seriozitet nga ana tjetër, sinqeritet nga ana e Serbisë, e cila mundohet që nga xhelat ta bëj veten në viktimë, në ndërkohë që realiteti është komplet ndryshe. Zoti Sela, joja e Brukselit për marrjen e datës për fillimin e negociatave për antarësimin e Macedonisë së Veriut dhe Shqipërisë është ende aktuale në vendin tonë. Gjatë kësaj periude, Alianca për Shqiptarët adresimin e faktorit e ka kërkuar jo gjithnjë tek ndonjë antar i Bashkimit Evropian, po gishti është drejtuar më së shumti tek politikë bërja vendase. A mund të na thoni se ku e bazoni atë kritik? Do të ishim kontradiktor në qoftë se kritikën do të orientonim të vendet e Bashkimit Evropian. Ato të cilët duhet plotësojnë kritere për antarësim, nuk është Francë, nuk është as Gjermania, dhe nuk është as Spanja, dhe as Holanda, dhe ku diun as Danimarka, dhe vendet e Bashkimit Evropian. Ato të cilët duhet plotësojnë kritere për antarësim, dhe ato të cilët duhet hapin kapitullin, janë është Maqedonia, Shqipëria, janë vendet e Ballkanit. Dhe vendet të cilët pretendojnë që të ndarësohen në Bashkimin Evropian me drejta të barabartë. Unë nuk po them diçka që nuk e shohim për ditë qytetarët. Në qoftë se kryefjala e ndarësimit në Bashkimin Evropian sot duhet të jenë reformat në drejtësi, në këto reforma na mungojnë, nuk i kemi askund. U krijua një trup special brenda sistemit gjyqësor në Maqedoninë e Veriut me idenë që të luftoj krimin e lartë politik dhe duke të luftoj figurat politike të cilët janë të mbrojtura nga shteti dhe nga qeveria dhe në çfarë u shndru një trup i tillë special brenda për brenda sistemi gjyqësor që ishte prokuroria speciale fatkeqësisht u bë palmi krimit. Në ndërkohë, qeveria në vend që të ulët dhe të marë masa që të luftoj krimin pa ngjyrime etnike dhe politike, solli një propozim ligj për prokurinë e përgjithshme me cilën synohet që prokuria speciale të pushoj aktivitetin. Në drejtim të kësaj, e mora vetëm një segment. Unë nuk them që kemi bërë ndonjë reformë, kemi akoma ministra aktual në kuadër të qeverisë së Zajevit, për të cilat ka procedurë të hapur për korrupsion. Ministrat të cilat edhe udhëheqin bisedime për antarësim me Bashkimin Evropian. Ky është sinjali keq. Dhe fatkeqësisht prokuroria speciale u shëndrua në diçka që të përndjek në qoftë se je në opozitë dhe je i mbrojtur në qoftë se je pjesë e qeverisë. Nuk duhet të jetë kjo, dhe kjo flet për gjyqësi të korruptuar, të politizuar dhe të korruptuar. Nga ana tjetër, ne kemi pas zakonisht periudhës së hapjes së negociatave dhe samiteve të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian,
i paraprin në raport progresi për çdo shtet i cili pretendon që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Në raport progresi e Bashkimit Evropian, në mënyrë taksative shkruhet që zgjidhet çështja në lidhje me rastin e Telekomit, ku të akuzuar ka funksioner të Bashkimit Demokratik për Integrim. Sot e kësaj dite nuk ka epilog. Ai dëshmitari i famshëm i cili dikur udhtonte deri në New York, në gjykatën e New Yorkut, për dëshmuar kundër Zotit Ahmetit dhe Zotit Xhaferit që janë të implikuar në atë rast, tani nuk gjen dot kohë për të paraqitur këtu në gjykatën themelore në Shkup, në mënyrë që të marrë epilog edhe kjo çështje, në ndërkohë që kërkohet në raport progresin e Bashkimit Evropian. Ka plot raste tjera, të cilët nuk kanë gjetur as pak epilog dhe që janë përmendur atje. Në qoftë se flasim për reformat në administratë, vazhdojmë të kemi pensionist të moshës 20 vjeçare, të cilët marrin rroga dhe rrinë për shtëpi, apo jo. Në anë tjetër, vazhdojnë që shqiptarët, sidomos më të prekur në këtë rast, këto janë ato njerëz shqiptarët e munguar në institucione të cilët nuk u dalin dot në ndihmë shqiptarëve të tjerë të cilët kanë nevojë para institucioneve të shtetit. Për cilin segment tjetër të flasim? Përveç se në politikën e jashtme u arrit një marrëveshje jo vetëm me qeverisë, apo sepse mos harroni që ajo marrëveshje do të ishte e pamundur edhe pa votën e opozitës shqiptare, edhe të Aleancës për Shqiptarët, në qoftë se do të lunim politikash, ne kishim plot motive edhe personale që të mos përkrahim asnjë iniciativë, përkrahja jonë në lidhje me atë proces ka qenë e pastër, përkrahja jonë ka qenë e sinqertë, pa u dashur që përkraja jonë tjetë e kondicionuar me çështje tjera. Apo. Dhe prandaj them, vetëm në këtë segment ndoshta ka ndonjë të arrirë. Por për cilin segment tjetër të flasim? A vazhdon administrata të jetë politizuar? A vazhdon mos respektohen parimet bazë marrëveshjes së orit? Ne sot jemi në një moment, ne si parti kemi reaguar, që në përmjet ati balancerit, këtë unë, Tomislav Jankulovski në paraqitet si shqiptar vetëm që të zhe një vend punë. Dikush tjetër paraqitet si rom vetëm që të zhe një vend punë. Kush i bën këtë? Kush i bën këtë? I bën pikërisht kjo qeveri. Dhe me fjalët e tjera, por theksi kryesor është natyrisht dhe pritet më të mëdha e ishin të reformat në drejtësi. A undaluan proceset e montuara politike? Pas pak. Sot, Boban Iliqi është i lirë. Vrasë si një Almirit 4 vjeçar, i cili ju vërsul me makinë për të vrarë një familje të tërë. Apo, Boban Iliqi sot është i lirë dhe për ironit fatit është i dënuar edhe prindi i Almirit. Imaginoni çfarë dhimbje dindë të krijojë kjo sistem. Apo, u rikualifikua një vrasje e qëllimshme e parë nga e gjithë opinion, në incizim, apo i siguruar nga kamerat lokale ku ka qenë atje, u rikualifikua në vepër me rrezikshmëri të lartë për jetën e njerëzve, vepër trafiku. Apo. Po ç'ndodhi me rastin e detyrimeve të cilët nga një vepër, nga një rrahje spontane ndërmjetërisht, fatkeqësisht, me keqardhi të them, vdiq një njeri maqedon, si ishte i Nikola Sazdovski. Apo jo. Vetëm se ishin shqiptar, u bën një protestë, dhe u rikualifiku vepra në veprën në vrasje mizore. Apo. Dhe të gjithë këto shqiptarë u dënuan me 90 vite burg. Vetëm do të me fjalë të tjera, një shtet në të cilën të drejtën e bën thirrja e turmave. Nuk është shtet demokratik dhe i drejtë, por është shtet mizor. Apo. Fjalë të tjera mund përmendem edhe raste të tjera. Sot së më kujtojnë asë emrat si ka. Ato deputetet e vëmëros që hapën dyërët janë të lirë, dhe të amnestuar. Dërsa Feta Alimi që më ka shpëtuar mu kokën, sot është në burg, dhe i dënuar. A i që mbronë të Zoran Zaevin në ndodhit e 27 prilit, sot është drejtor i siguris publik. Dërsa Feta Alimi që mbrojti mua, është sot në burg. Pa drejtësisht i dënuar atje, sepse nuk pa skandal turmën e njerëzve që ka hyrë si pasojë e hapjes së dyrëve nga këto deputetët e vëmëros. Apo. Do të thënë, janë plot raste që mund të përmendemi dhe vetëm shtet të së drejtës tu nuk ka. Kjo u dëshmu edhe me rastin rekët. Natyrisht ne nuk bëjmë vetëm qaramanin
që vetëm qajmë, vetëm për këto që ndodhin, e kemi edhe ofertën tonë. Kuadrët e ligjit për prokurorin e përgjithshme, ne kemi dorëzuar 30 amandamente si Aleancë për Shqiptarët, atë sa s'kanë gjithë partitë tjera politike. Dhe nuk janë vetëm numër, po janë edhe me cilësi. Dhe përmjet tyre 30 amandamenteve, ne synojmë që dëruhet institucioni prokurorisë speciale, të mos ketë afat po të ekzistojë për çdo herë në kuadrët sistemit juridik të shtetit, të në krye të kësaj prokurorie speciale të vendoset një prokuror special nga vendet e bashkimit evropian. Në fjalë të tjera, ne lejojmë që dhe mendojmë që edhe BE-ja vetë duhet të jetë pjesë e ndërtimit të një shteti të së drejtës këtu në Maqedoninë e Veriut, si baza kryesore e respektimit të drejtave dhe lirive individuale të njeriut. Apo jo. Dhe mendojmë që kjo është forma e vetme, fatkeqësisht e them, apo në mënyrë që të kthehet besimi në institucionet e drejtësisë nga ana e qytetarëve. Po, zoti Sela, të gjitha këto kritika që i adresuat dhe i përmendet dhe mos të harrojmë edhe jon e Brukselit, kush duhet ta paguaj këtë zhgënjim tek qytetarët? Politika. Me drejt disa analist, pa të rastin të dëgjoj, se nuk është vetëm joja i cila krijoi zhgënjimin realisht, por ishte edhe rasti Reket, që krijoi një zhgënjim thellë dhe një pasiguri brenda qytetarëve, është e kuptueshme, apo zhgënjimi të cilin nuk ka çmim dhe nuk ka realisht dënim i cili mund të kompenzojë një zhgënjim të qytetarit. Apo jo. Me të drejtë parashtroni pyetjen, kush duhet ta paguajë këtë zhgënjim? Politika, ato të cilët kanë premtuar dhe nuk kanë qenë serioz në mbajtjen e premtimeve të tyre. Demokracia është një sistem shumë i bukur, apo sepse është krijon mundësi për të gjithë dhe ju jep mundësinë gjithë secilit që të jetë serioz përpara premtimeve të cilët i jep. Të gjithë ato të cilët nuk i kanë mbajtur ato premtime dhe kanë zhgënjur qytetarin, duhet të përballen me qytetarin ditën e zgjedhjeve. Kjo ka qenë edhe shkaku që ne në kuadër të mbasmarrjes së JOS kemi kërkuar edhe zgjedhjet e parakoshme. Dhe mirë është që janë paralajmëruar zgjedhjet e parakoshme. Por nga ana tjetër nuk e patën të drejtë, nuk e patën të paktën edhe minimumin e korrektësisë ministrat veçantë brenda për brenda qeverisë aktuale që si akt moral të japin dorëheq. Apo në vend që të orientosh gishtin nga të tjerët, mirë është që të shohësh se çfarë ke bërë ti. Fatkeqësisht sot kishte një seancë në të cilën u zgjodh një zëvendës ministër i shëndetësisë. Dhe realisht numri i dorëheqjeve që duheshin shtruar nga ana e ministrave aktual të qeverisë duhet të jetë shumë më i madh se sa një zëvendës ministër i cili dha dorëheqje sepse u kap në korrupsion në një rast që është i njohur opinion. Me fjalë të tjera, fakt mungon një vedije lartë morale e politikanit tu në Maqedoninë e Veriut, dhe kjo vedije morale ka kohë që ka munguar. Mos harrojmë që në Austri u shkuan në zgjedhjet parakoshme vetëm se doli një incizim i një funksionari të qeverisë, në ndërkohë që këtu te ne kësi lloj incizimi dalin për ditë, dhe funksionerve dhe politikë bërzve këtu duken si bryma mëngjesi. Apo? Zotri Sela, Alianca për Shqiptarët mirë priti shpalljen e zgjedhjeve të parakokshme parlamentare të 12 prillit. Mirë po në opinion ende vazhdon mundësia e anulimit të 12 prillit si datë e zgjedhjeve të parakokshme, gjithnjë me arsyetimin e antarësimit të protokollit për antarësimin e vendit në NATO. Së është kjo shkak? VMRO DPMN, si subjekti vetëm ka dalë që është kundër shtyrjes së kësaj date, jo, pa marrë parasysh protokollin. Cili është qëndrimi i Aleancës për Shqiptarët? Nuk është protokolli i NATO-s dhe nuk është NATO. Shkaku që subjektet caktuar veçanta politike kërkojnë shtyrjen e zgjedhjeve. Është frika, realisht, unë mendoj. Dhe lajmëtarë të këtij siariqi janë eksponent të caktuar të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe këtu është frika. E ke theme ke qardje. Bashkimi Demokratik për Integrim është shëndruar në një gjë të shëmtuar që i gëzohet fatkeqësisë që shqiptarët sot e kanë. Sepse kjo është e vetmja formë që
që ato të arrinë fitojnë zgjedhje. Sa më pak shqiptar të ketë, më mdhaja ngjasat që të fitojnë zgjedhje sipas logjikës të atyre. Apo. Sepse realisht për këtë kam punuar gjatë kohë, që t'i largojnë shqiptarët dhe rinia për ditë sot hik me qindra dhe me mija në Gjermani dhe vendet tjera të Bashkimit Evropian. Nga çfarë ka frikë BDI-ja? BDI-ja tmerrohet kur shef shumë shqiptar. Dhe 12 prilli është ditë në të cilën ne kemi insistuar si subjekt politik, që të jetë 12 prilli. Unë e kam propozuar në takimin që kemi pas aty, sepse dhe 12 prill diaspora shqiptare ka fest. Dhe kanë pushim. Dhe prandaj nuk janë ratifikimi i protokollit për antarësim në NATO, sepse ka zgjidhje edhe për atë punë, do e them tani. Por është frika. Jeni të bindur që sa më tepër që çoh BDI-ja shqiptar në një vend friksohet dhe ik. 12 prilli është dita kur do të grumbullohen shqiptarët, do të vinë nga gjithë botë dhe do ta sjellin ndryshimin, do ta sjellin demokracinë, sepse ne realisht jetojmë 18 vite në monizëm. Cila është zgjidhja? Në qoftë se shqetësimi është te NATO-ja, ne kemi pranuar në takimin e liderëve edhe 29 dhjetorin si datë që e ka propozuar kryeministri, ne kemi qenë pra si Aleancë për Shqiptarët që të shkohet sa më shpejt në zgjedhje. Arsyetimi i Zotit Ameti që prit të ratifikohet, kemi thënë dakord, shkojmë në zgjedhje në 12 prill. Por tani, njerë nuk e dim se cili do tjetë epilogu, nuk vinë si ariqet mira nga zgjedhjet në Spanjë, për sëri paka shumë... Ati ka po krizë prapë qeveritarë, paka shumë, bëhet e pa mundur, ashtu, që të kryohat një qeveri, por ka një formë, ka precedente, Malizi për shembull. A e ratifikoi antarësimin në NATO për para se cilit vendet, të cilët vendimi në vendet antare të NATO-s. Atëherë, çfarë pengon qeverin, parlamentin, përbërjen aktuale të parlamentit, që në një seancë nesër, para vitit të ri, pas vitit të ri, ne për para se shpërbëhet parlamenti, e ratifikojmë para prakisht vendimin për antarësim të Maqedonisë në NATO, dhe ky vendim të hyje në fuqi mbasi të ratifikohet në të gjithë vendet të cilët janë antare të NATO-s. Tani, ky e përmenda precedentin e Malizi për antarësim në NATO. Por ne kemi edhe një precedent tjetër që e kemi bërë këtu në Maqedoni. Kur u bën ndryshimet kushtetuese, fakas. A ju kujtohet se si ishte në ligjin për kushtetut, që këto ndryshime kushtetuese vlen në qoftë se marrveshja e Prespës ratifikohet në parlamentin grek. Me fjalë tjera, në qoftë se nuk ratifikohej marrveshja atje, nuk do të vlenshin edhe ndryshimet kushtetuese. Do thotë, a pas kemi precedente të tilla? Prandaj unë nuk shoh asnjë problem, shpresojmë që qeveria spanjolle të krijohet dhe ne mos merremi me këto gjëra, me këto insinuata, por unë nuk shoh ndonjë pengesë, me që ka precedent dhe sot Malizia është antare plot fuqi plot e NATO-s, apo jo, nuk ka pse mos e bëjë edhe Maqedonia një gjë të tillë. Domethënë ka formë. Prandaj them, nuk është NATO-ja. Është frika që ka BDI-ja ku shef shumë shqiptar. Sepse ka punuar gjatë kohë që t'i largoj shqiptarët. Apo jo. Prandaj them, në qoftë se ku jemi takuar te presidenti, këtë e arsyetoi edhe presidenti që nuk ka nevojë të shtyjë zgjedhjet vetëm për shkak të NATO-s etj. Në qoftë se qëllimi ka qenë lojë politike, që tani mbas mosmarrjes së datës për hapjen të negociatave, ta heshtim opozitën që mos shfaqen me revolta popullore, dhe atë po themi një datë dhe pastaj përsëri shkojmë në tetor në zgjedhje, mendoj që kjo është lojë rrezikshme sepse revolta do të jetë përsëri. E qytetarëve do të shprehet vetëm një sinjal në qoftë se vrejnë që nuk i qëndrohet marrveshës, aq më tepër që por në të ardhmen do të kritikon, do të krijonte precedente të rrezikshme. Apo jo. Dhe jo seriozitet në takimin e liderëve. Maqedonia nuk mund të funksionojë si shtet pa takim liderësh. Është e nevojshme liderët kohë pas kohë në parim të merren vesh për çështje të rëndësishme që janë në drejtim të stabilitetit dhe lëvizjes së shtetit. Prandaj them që ne i qëndrojmë fort që nuk guxon të ketë ndryshim për 12 prillin. Ne jemi marrveshë, çdo lider deklarativisht e deklaroi mbas takimit tek presidenti. Tash natyrisht aty brenda kishte propozime edhe mars, për shembull vëmëroja ka qenë për të shkuar në zgjedhje në 22 mars ose 29 mars apo jo. U arrit 12 prilli, un po them, nuk është NATO-ja, por është frika që ka BDI-ja kur shef shumë shqiptar të merrë.
Zoti Sela, si opozit në vazhdimësi keni kërkuar garanci dhe siguri për mbajtjen dhe organizimin e zgjedhjeve fair demokratike dhe shkosh më rëndësishmja rezultatet të jenë të pranueshme për të gjithë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor. Keni indikacione, keni informata se mund të manipulohen në zgjedhjet e 12 prillit? Ne nuk do të lejojmë që të manipulohen zgjedhjet e 12 prillit. Ne sot jemi një subjekt politik, Alianca për Shqiptarët, i mirë organizuar, me të gjithë forumet brenda saj. Ne sapo kemi përfunduar kongresin e forumit rinor të Aliancës për Shqiptarët, me pjesëmarrje mbi 1.000 aty në kongres, me delegat diku rreth 640 delegat që kanë zgjedhur kryetarin e rinisë të forumit rinor të Aliancës për Shqiptarët. Neve nuk ka vendbanim në të cilën shqiptar këtu në Maqedoni e Veriut, në të cilën nuk kemi nëndek dhe strukturat tona, dhe ne do të jemi më 12 prill aty kujdestar të mbrojtjes së vullnetit të qytetarëve të shprehur me votë. Dhe nuk mund të ketë manipulim. Gjithsecili që do të guxojë të manipulojë zgjedhjet, do të përballet me Aliancën e Shqiptarëve. Ne kërkojmë të drejtën e qytetarit që ta shpreh vullnetin e tij lirsh, pa shantash, pa kërcënim, pa blerje. Ku e dim që nuk e kemi aleat atë parimin bazë, të cilën e ka një demokraci. Dhe parimi bazë është një shtetë është demokratik atë sa e ka zhvilluar shtresën e mesme ekonomike të saj. E sa e kemi zhvilluar ne këtu shtresën e mesme ekonomike, është s'kemi. Kemi vesh varfër edhe një pjesë vogël pasur. Shifrat e Bankës Botërore flasin që 27% e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut jetojnë në varfëri të thellë, ndërsa 35% jetojnë në prag të varfërisë. Të dyja këto bashkë bëjnë diku 62%. Dhe ky është ai kontingjent të cilën qeverit me shantazhe dhe me kërcënime mundohen që t'i blejnë, t'i shantazhojnë, t'i kërcënojnë, t'i japin shpresë me një vend pune dhe mos e mbajnë premtimin, etj. Dhe në këtë formë dhunojnë demokracinë. Unë mendoj që të gjithë të qytetarë dhe duhet të adinë që ato të cilët do të shkojnë dhe do të joshin me oferta të ulta, jashtë ligjshme, duhet të adinë që ato janë shkaku, që ata janë në këtë situatë dhe do duhet i refuzojnë, realisht. Duhet një fillim i mbarë, ne garantojmë mbrojtjen e të drejtës të çdo qytetari, dhe kërkush nuk duhet friksohet nga ndryshimi, po përkundrazi duhet i gëzohet. Ndryshimet brenda një shoqërie janë motori lëvizës i ndryshimeve të mira i fenomeneve brenda asaj shoqërie. Zoti Sela, keni vlerësuar si Aliancë për Shqiptarë këto zgjedhjet e 12 prillit si te të rëndësishme, te të domosdoshme, domethënë se duke vlerësuar se ka ardhur koha e ndryshimit. Për çfarë keni fjalën më konkret, për çfarë ndryshimi? Vetëm të pushtetit? Jo vetëm të pushtetit po, por edhe të mentalitetit të ushtrimit të pushtetit. Formës e ushtrimit të pushtetit. Në qovë se Alianca për Shqiptare do të mare pushtet dhe do të shëndrojt njësoj si këta, më mirë të më smarkur. Ne duham marim pushtet në emën të një premtimi. Dhe duham përbalëmi për sëri me qytetarët me realizimin atyre premtimeve. Alianca për Shqiptarët e ka treguar që ka ditur pra që pak kohë sa ka qenë qeveri, ti realizoj premtimet e saja, edhe kur është dashur që të paguaj çmimin. Ne kemi dëshmuar që nuk e kemi me çdo kusht që një qeveri, në momentin që qeverisja e humb kuptimin dhe dikush mundohet të trajtoj si një pjestar aty brenda i kategorisë të dytë ose të tretë. Nuk shkojnë te ne ato punë. Ne kemi qenë qeveri, për aq kohë ju kemi thënë shqiptarëve që brenda 100 ditëve do të sjellim ligjin për gjuhën dhe ne e kemi bërë. Po, ti jeni i sigurt për këtë gjë. Dhe ne kemi premtuar që një nga funksionet kryesore të parlamentit të shtetit duhet të jetë shqiptar dhe ne kemi qenë aty. Unë kam qenë 61-shi që kam votuar Talat Xhaferin kryetar parlamentit shqiptar. Ali Ahmeti s'ka qenë, edhe pse ka gjatë kohë që e premton diçka aty. To janë fakte. Dhe. Ne kemi thënë jo kur dikush donte të turproj Aliancën për Shqiptarët duke i ofruar zëvendës kryeministra për reforma e gjërat të tila, sepse prishështë nuk ishte qështja të ministrirat, po ishte qështja se prishëshin parimet. Dhe ne sot
populli e ka hetuar dhe e ka pas seriozitetin e Aleancës për Shqiptarët, dhe ne sot, të, kur gjithë mendonin që Aleanca për Shqiptarët me që dolë për qeverie nuk do të ekzistojë më skenën politike, ne përkundrazi u kthye më të fortë. Dhe ne jemi lajmtari ndryshimit. Zotë Fisela, të 12 prillit. A jeni penduar do njërë që keni lishuar qeverinë? Aspa, aspa. Kishte qenë... Për kundrazi, jo, nuk kishte se si të ndodhë ndryshe me qeverinë Zaev, kur brenda për brenda saj ka gjysmën e regjimit të cilin deri dje u luftua. Apo ja. Unë habitëm nge deklaratat e kryeministrit, i cili tani, sepse jetojmë botën e teknologjisë dhe çdo e fjalë thënë edhe imi ason të këtu regjistrohet, apo ja. Zoran Zaev do të mbahet mend si njeriu kryeministri kontradiktave dhe i shprehjeve kontradiktore. Apo ja. Dikur thoshte që BDI-ja është e zhytur në krim po aq sa VMR-ja dhe sot eksponentë të VMR-s janë të dënuar dhe shkojnë gjyqeve, ndërsa eksponentë të BDI-s shëtisin lirë. Apo. Dikur thonte për kryetar komunash të veçantë që janë kriminel, dhe pastaj në zgjedhjet lokale bënte thirrje që të përkrahen pikërisht ato kryetar komunash, Struge etj. Dhe shumë e shumë shprehje të tilla. Premtimet ishin goxha të mëdha dhe zhgënjimi është aq dy herë fish se sa premtimet dhe pritet që ishin për këtë qeveri aktuale. Është njëri kontradiktave sepse premton shoqëri të përbashkët për të gjithë. Dhe nga ana tjetër u vjen kufin zënësve shqiptar. Shoqëritë përbashkët për të gjithë, ama jo shkollë në gjuhën shqipe në Idrizov. Ky është epilogu dhe me këtë zbulohet gënjeshtra që ka për qëllim vetëm marr votën dhe as pak nuk ka për qëllim që ti trajtojnë në mënyrë barabartë të gjithë. Shoqëritë përbashkët për të gjithë, ama në çashk zënësve shqiptar duhet të mësojnë mos mësojnë abetaren, po të mësojnë ashtu në qeverinë e BDI-s, abetari është harruar të shqiptarët, se i thonë libër leximi, si i thonë abetari. Po, ministri e BDI-s e ka bërë këtë gjë. Por duhet mësojnë në gjuhë maqedone. Dhe gjithë thonë që duhet të harrojmë karakterin unitar shtetit. Por po të njëjtë që thonë duhet të harrojmë karakterin unitar shtetit na vendojnë kufi. Që s'mundesh në Drizof, nuk mundesh në Çarsk, nuk e di kufi tjera që vendohen. Prandaj them, do të jetë njeriu i kontradiktave, i deklaratave shumë kontradiktore, i politikave kontradiktore, a realisht vazhdimisht të shpunuar në drejtim të tjetër. Nuk kemi se si presim që qasja e BE-s të jetë ndryshe kur ne harrojmë, sepse as është mbaja në skandalet. Po ti fondin për inovacion i shpërbleve me para të gjithë funksionerët e tu të partisë tënde politike. 20 milionë, sa ishë. Në gjithë ta janë shenja që tregojnë që nuk... realisht nuk ka ndodhur ndryshimi që e pritshëm. Zotri Sela, në këto momente në Maqedoninë e Veriut është tetë aktuale formimi i koalicioneve parazgjedhore. Me tekste veçantë flitet për koalicionet e mundshme parazgjedhore tek bloku i opozitës shqiptare. Më intereson se a ka diçka konkrete, ka filluar ndonjë bashkëbisedim me partitë opozitare shqiptare për të formuar koalicion parazgjedhor për zgjedhjet e 12 prillit? Natyrisht, për të në vërtet. Unë kam shqetësimin që ato të cilët kërkojnë publikisht që të bashkohen shqiptarët, janë po të njëjtët të cilët orë çast punojnë që ti përçajnë shqiptarët. Orë çast, pa ndërprerje, apo jo. Kemi parë edhe këto disa përgjimet e fundit kur mundohet Alia Meti të vijë në familje të njerëzve që bashkë me Musa Xhaferin që ti përçajnë. Familje kanë hyrë kanë përçar. E jo më parti politike. Dhe natyrisht që qasja të cilën ne kemi është e kujdesshme. Mendojmë që un kaq mund të premtoj që shqiptarët do të bashkohen më 12 prill, ato të cilët duan ta sjellin ndryshimin. Ne punojmë. Personalisht jam i angazhuar edhe në takime, në mënyrë që ta sjellin të ndryshim. Vlerësoj se qëllimi është shumë më i madh nga pakinate personale që ne mund t'i kemi me njëri tjetrin, apo jo? Është normale. Politik, njerëz jemi edhe ne, nuk jemi njerëz pa ndjenjë. Po, punohet në drejtim dhe unë shpresoj dhe besoj arritja e këtij koalicionimi e dini çfarë ka për qëllim. Të thellohet diferenca. Në fitoren e të sigurt? Në fitoren, pa tjetër se po.
Më 12 prill, unë thash që BD-ja ka frikë. 12 prillin i ka shumë frikë. Në 12 prill do të arrijet fitorja, dhe kjo fitore nuk do tjetë e zjedin Selës, po do tjetë e gjithë shqiptarve bashkë. Zotri Sela, në këtë periud, gjithnjë kur flitet për ndonjë koalicion të mundshëm parazgjedhor tek bloku politik i opozitës shqiptare, gjithnjë përmendet Lëvizja Besa dhe Alternativa. Kjo derë është e hapur vetëm për këto dy subjekte, apo ka vend edhe për se opozit nuk jenë vetëm partit politike. Opozit mund tjetë edhe shqiat civile dhe ojëqët edhe... Jam shumë dakord me konceptin e ju. Shumë dakord. Realisht ashtu është. Opozit e dikush është. Gjithse cili që e hedhë votën ditën e zgjedhjeve, edhe që s'ka votu, apo? Po që në të nesëmën ku krijohet qeveria nuk e sheh vetëm pjesë të ekzekutivit. Apo? Opozitar, nga 2016 e deri sot, është do votus edhe i BD-s, që në 2016 e ka votu BD-in, bazuar të premtimet që i ka dhënë, dhe që sot nuk i ka plotësua të objektiva që ato e kanë pritë. Dhe ata janë opozitar. Dhe unë ju bëj thirrje edhe atyre opozitarve, që ti bashkohen opozitës dhe ta sillin ndryshimin, dhe me po të njëjtin kriter, nesër ta masin edhe Zjedin Selën. Edhe Aleancën për Shqiptarët, edhe Bilal Kasan, edhe Afrim Gashin dhe gjithë. Apo. E vërtetë është ajo që thonë. Ne jemi të hapur dhe si strukturë politike kemi të ndërtuar dhe kuadër të statutit të partisë, akademinë politike që ka për qëllim që tërheq edhe intelektual brenda për brenda pa u dashur që të kalojnë ato filtrat e nëndegve, degve, keni parasysh që strukturat politike të organizuar kanë statut, unë si kryetar partije jam i obliguar të respektoj statutin e partisë. Me statut partije ne kemi që 30% të kuadrove që do t'i zgjedh Aleanca për Shqiptarët në çdo nivel duhet të jenë pjesë të akademisë. Dhe ky është vendi në të cilën mund gravitojnë profesor, intelektual, fytyra publike, etj. Dhe ne kemi garantuar këtë gjë edhe me statut partije. Të gatshëm jemi të ulemi dhe të bëjmë kompromise edhe me tjerë. Por, e drejta e përfaqësimit vetos është merret me delegim të drejtë. Edhe ditën e zgjedhjeve, ti ja delegon të drejtën, deri tani ja kanë deleguar shqiptaren të drejtët Zotit Ahmeti, që ti përfaqësoj atë në qeveri. I ka fitu zgjedhjet, apo jo. Një pjesë e qytetarëve ma kanë deleguar mua të drejtën që të flas në emën të tyre, duke më votuar ditën e zgjedhjeve, apo. Partitë politike dhe zgjedhja që bëhet brenda për brenda një partie politike bëhet nëpërmjet delegimit të së drejtës që thirrësh në një organizim politik. Duhet mbledhësh 1000 nënshkrime, duhet bësh kongres, në ndeg dhe sa më tepër që të respektosh këtë je strukturë më organizuar politike. Dhe unë insistoj që të mos prishën rregullat. Sepse, në qofë se ne nisim dhe i prishim rregullat, ne krijojmë të drejtën gjithë secili që nuk e ka marrë të drejtën të deleguar nga dikush, edhe një kryetari bashkisë lokale po u bëre, duhet mbledhet fshati dhe do ta japë drejtën që të flasë në emër të bashkisë lokale. Apo jo. Në fjalë tjera, po, opozita është koncept shumë më i gjerë se sa partia politike, por partitë politike janë ato që duhet ta udhëheqin të opozitë, dhe natyrisht duhet të jenë të hapur për çdo kuadër i cili nuk duhet vihet pyes. Kur duhet vihet bëhet antar i Aleancës për Shqiptarët. Por duhet vihet dhe të antarsohet, sepse Aleanca për Shqiptarët ka përpron hallet dhe nevojat që ka qytetari shqiptar këtu në Maqedoninë e Veriut. Zoti Sela, tani pes për ta kompletuar edhe përgjigjen. Un jam deklaruar në lidhje me këtë temë që ne jemi të gatshëm që të bëjmë koalicion me Lëvizjen Besa dhe Alternativën, apo ka pas edhe propozime të tjera. Nuk jam marrë të drejtën askujt që të ketë edhe propozime të tjera. Nuk është e drejta e gjithë secilit. Unë vlerësoj se kjo është forma. Apo. Unë vlerësoj që kjo është forma që të arrijet një qëllim i caktuar dhe kjo është forma misionin të cilën ne e mbajmë mbi shpatë. Nuk është luajmë politikash. Por ne kemi përgjithësinë e sjelljes së ndryshimit. Ndryshim që ka për qëllim të kthej shpresën të i riu shqiptarë, të gjithë ato të cilët largohen në mënyrë që ta zhvillojnë jetën e tyre këtu. Ne po ngelim çdo i ri që hik është rezistencë më pak e shqiptarëve këtu në Maqedoninë e Veriut, rezistencë e cila ka me shekuj ka ekzistuar për të mos e humbur autoktoninë dhe për të mos e humbur amanetin e të parëve tanë. Prandaj them, ne kemi përgjegjësinë
e sjelljes së ndryshimit dhe kthimit të shpresës, dhe nuk është përgjegjësi e vogël kjo. Ne do të mbajmë peshën e fajit në qoftë se nuk ndodh ndryshim. Prandaj në kuadrin të kësaj unë bëj apel, ky duhet të jetë qëllimi, jo inatet personale. Ne e kemi për obligim ta kthejmë demokracinë. Zoran Zaevi me revolucionin Laraman kur nisi gjën e parë që ka kërku, ai thonte na mungon demokracia sepse 10 vite udhëqemi nga ana e VMRO-DPMNE-s. Edhe ne na mungon demokracia sepse 18 vite udhëqemi nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Zoti Cela, shumica e shqiptarëve nuk ndihen të përfaqësuar nga institucionet e shtetit. Dhe prandaj gjithsecili duhet ta ndjejë këtë peshë përgjegjësisë. Nuk duhet sjelljet tona politike kem për qëllim final etablimin skenë politike, se këtë problem alianca nuk e ka. Ne jemi të etabluar në skenën politike. Por qëllimi duhet jetë ndryshimi, sjellja e fitores, me diferencë madhe në mënyrë që gjërat të lëvizin ndryshe. Realisht, unë mendoj që kjo do t'i bëj mirë edhe Bashkimit Demokratik për Integrim. Bashkimit Demokratik për Integrim ka nevojë të shkojë në opozitë. Ka nevojë të rifreskohet. Dhe kjo bëhet vetëm në opozitë. Bashkimi Demokratik për Integrim ka nevojë të selektojë cilët i ka votues interesi, dhe cilët i ka njerëz dhe përkrahës të cilët janë aty për bindje dhe për platformë dhe për ide. Apo, mendoj që ndryshimet që ndodhen në Kosovë do të jenë mira për shoqërinë e Kosovës, dhe këto ndryshime duhet ndodhen edhe në Maqedoni sepse do të jenë mirë për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Zotri Sela, thatë se mbi supe keni marrë një përgjegjësi, një mision për të them kushtimisht për konsolidimin e opozitës shqiptare. Më intereson konkretisht. Jo, për ta bërë opozitën fitimtare. A do ta keni vështirë ta ulni në një tryezë të bashkëbisedimit Lëvizjen Besa dhe Alternativën, gjithnjë duke patur parasysh dallimet reale që ekzistojnë në moment? Në vështirësi, çdo punë ka vështirësi. Po punë bukra janë ato punë që arrijen me vështirësi në fund. Propozimi im nuk është i rastishëm. Që e thash, që ne jemi të gatshëm të hyjmë koalicion me Lëvizjen Besa dhe Alternativa. Sepse për mua fjala e dhënë ka shumë rëndësi. Tepër rëndësi, si njeri. Edhe si kryetar partije. Propozimi që kam dhënë unë publikisht është fjala e dhënë ndërmjet Zjadin Selës dhe Zotit Bilal Kasami dhe Zeqiria Ibrahimit, po, dhe Afrim Gasht. Kur jemi ulë dhe kemi folë në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale, më kam thënë që këtu ka vendosë popli kush me kë dhe koalicionoj, a e zgjat një dorën që të hynë bashkë në zgjedhje parlamentare. Dhe dora është zgjat. Dhe unë pa tjetër do i qëndroj kësaj dorë zgjatur. Dhe gjithë duhet që ti qëndroj kësaj. Besa e dhënë është shumë e fort se edhe vdekja në mitologjin tonë. Apo jo? Dhe imagjino se sa e fort duhet tjetë fjala e dhënë sa për një zëngë dhe për një inat personal. S'duhet vlej as pak fjala, ajo zënka personale, sepse kemi dhënë një fjalë në emën të sjelljes së ndryshimit dhe duhet i qëndrojmë se. Ndoshta të them kushtimisht si një handicap për fitoren, e sigurt që po flitni në 12 prill, janë prapse prapë numri votave matematikave, duke u bazuar në rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2016, pa një bashkim të partive opozitare, vështirë se mund të sfidohet partia shqiptare që është në pushtet. Keni bërë këto matematika, këto analiza? Realisht, nuk ka subjekt politik që zbën sondazh. Ne kemi bërë sondazhet, edhe tonë. Kanë janë referuar në opinionet dhe sondazhet të organizatave tjera, që pastaj dalin në opinion, dhe këto sondazhe ne na nxjerrin në varësi, sa më i madh tjetë numri shqiptarve që intervistohen, aq më të barabart e sjell Aleancën për Shqiptarët ose më para BDI-s Aleancën për Shqiptarët e nxjerr për para BDI-s apo jo. Ka sondazhe në të cilën ndryshimi është me 0 pik diçka. Dhe dëgjoj, di çfarë? Kjo realisht është ato votues, ato qytetarë që shprehen për Aleancën për Shqiptarët nuk shprehen nga frika. Po janë me bindje aty. Ne kemi krijuar një bërtham në zgjedhjet e 2016-s, njerëzish të cilët janë aty për ide dhe ideal dhe nuk janë për të qenë qeveri ose për të mos qenë qeveri. Apo. Dhe ne jemi rahat ke sondazhet të cilët dalin sepse janë me bindje njerëzit. Ndërsa te numra që i dalin BDI-s ka njerëz edhe nga Afrika që deklarohen që do të votojnë këtë ose atë subjekt politik. Pastaj ta diskutojmë edhe diçka tjetër.
Sondazhet realisht këtu kanë marrë trajten më të shëmtuar të mundshme. Që mund ta marr një qëllim, institut që merret me matin e opinionit publik. E kam thënë edhe në momente të tjera. Sondazhet fatkeqësisht janë shëndruar në diçka që krijojnë opinion publik dhe nuk masin opinion publik. Realisht ato duhet masin opinion publik. Të shumta janë kompanitë të tilla të cilët paguhen nga subjektet politike, që mbajnë sondazhe dhe pastaj subjektet politike i liferojnë rezultatet për të arritur një qëllim politik të tyre. Apo. E pandaj them që nuk duhet shumë e shumë pastaj edhe sondazhet. Unë jam shumë i vetëdijshëm që sondazhet vetëm matsin opinion. Dhe opinioni dhe dëshira dhe gatishmëria për të votuar një subjekt politik nuk matet me sondazh. Sepse nga disponimi deri shëndrimin e disponimit në vot është një punë goxha e madhe, të cilën ne si subjekt politik do ta bëjmë. Ne shumë shpejt do dalim në teren. Unë do të shkoj më tepër për t'i dëgjuar shqiptarët, për t'i parë problemet me të cilën ato përballen, dhe nuk do të lej asnjë vendbanim në të cilën ekziston vetëm një shqiptar pa shkuar shumë shpejt, për të shkuar dhe për t'i vizituar dhe për të bashkëbiseduar për nevojën që e kanë shqiptarët për ta sjellë demokracinë, për ta sjellë ndryshimin, dhe këtë nevojë ka çdo shqiptar pa marrë parasysh bindjeve politike. Unë mund dukem kundërshtar i ndonjë subjekti veçantë politik, por besomeni që ne kërkoj mandat që dhe kështu e kuptojmë politikën, që t'i bëjmë shqiptarët me dinjitet, që t'i bëjmë shqiptarët me më tepër vende pune, me arsimim më kualitativ, me shëndetësi më kualitative dhe me standarde jetësore më të mirë. Zotri Sela, a ka ardhur koha në Maqedoninë e Veriut për formimin apo mungesinë e koalicionimeve para zgjedhore mes partive politike shqiptare dhe atyre maqedonisë? Jo, as pak. Nuk e di, shpesh po aktualizohet kjo temë, po unë përmenda goxha argumente pak më herët. Jo, s'ka ardhur koha, sepse akoma sistemi gjuhës tim nuk i thot gjuhës shqipe, po i thot gjuha që i flasin mbi 20% e popullatës dhe që është ndryshme nga maqedonishtja. Vetëm fusnota që paralajmërohet nga Bullgaria merret nga bashkëqytetarët tanë dhe politikbërësit maqedonës, merret si diçka shumë e madhe. Po imagjino krahasimin tani gjuhë maqedone me fusnot me këtë definicionin që është për gjuhën shqipe që si thohet as pak gjuhë shqipe. Dhe përderisa para gjykohesh nuk ka vend për të koalicionuar aty. Po ne nuk mund të hymë në koalicionin parazgjedhore sepse ne kemi nevojë ta ndryshojmë të sistem. Dhe subjektet politike maqedonase të parat nuk janë gatshëm që t'i pranojnë këtë gjëra. Që tyjnë, sepse kur hyet, nuk hyet, ku di unë hajtë se po bëhem deputet, por hyet me platformë dhe me program. Nuk hyet edhe po do t'jenë barabartë gjithë qytetarët, po me cilët janë mekanizmët që do t'jenë barabartë, cilët janë ligjet që duhet ndryshojnë që t'jenë barabartë. Nuk janë pjekur kushtet sepse shqiptarët vazhdojnë eksploatohen në mënyrë klasike në këtë shtetë. Eba, ne mbushim buxhetin e shtetit me mbi 50% të parave, ndërsa për kthim ne na duhet se di, 6 ose 7 vite që të rikonstruohet teatri shqiptar në shkollë. 5. Po. Për sa kohë bë teatri Rishtas në që e bën teatri popullor. Popullor. Dhe çmimet mos i krahasojmë sa investime ka atje dhe atje. Sot e kësaj dite teatrin Tetov ka 10 vite që është paralajmëruar. Në 10 vite e fundit, në qoftë se një mesatar e buxheti është 3 miliard në vit, 10 vitet e fundit po t'i marrin bëhet fjalë për 30 miliard euro para tatime qytetarësh. Sa kanë përfituar shqiptarët nga ky 30 miliard euro? Me gishta nuk dalin komplet projektet. Apo jo. Një rrugë 15 kilometra për ditë promovohet me selfie në telefon që nisin punimet dhe na dol puna që s'pas ka studim fizibiliteti për këtë rrugë. Dhe këtë e tha kryeministri kur ishin pyetjet e deputetëve. Imaginoni gënjeshtrë që i përgatitet shqiptarët. Sa politikanë të pështirë që dalin dhe tregojnë vetëm mashtrojnë opinionin që kujdesen për implementimin e gjuhës shqipe në institucione duke bërë video për para institucioneve. Jo më zotëri, ti je minister, ke të gjitha mekanizmat të shkosh mos e thrasish në telefon po të adënosh 5.000 euro sa e ka ligji atë institucion dhe letë guxoj mos e
respektoj ligjin për përdorimin e gjuhëve. Apo jo. Do thonë, neve nuk mund ndodhin këta për shkaqe të tjera, unë përmenda pak më herët edhe vazhdon fatkeqësisht gjyqësia të jepet në bazë të emrit dhe mbi emrin që ke. Boban Iliçi i lirë, ndërsa ky shqiptari 19 vite, edhe pse me siguri i ka rënë shumë pishmanit që një zëng ndërmjetërisht përfundoi ashtu siç përfundoi. Apo jo. Dhe nuk janë krijuar kushtet. Nuk mund këtë lista të përbashkëta parazgjedhore, sepse e thash në Idrizov, ti ndalohesh që ti jesh atje të mësosh në gjuhën tënde vetëm si e shqiptar. Në Çashk, ti nuk lejohesh që të ndërtosh shkollë, edhe pse ka hapësira, vetëm se flet shqip. E tani, kush i ka ndërtu këtë politikë? Kush i bën këtë paragjykime? Po subjektet politike maqedone, natyrisht. Dhe ne nuk mund bëhemi pjesë e koalicioneve të tjera. Dhe shumë e shumë raste të tjera, që ne mund t'i përmendim, janë me qindra. Për çfarë të flasim ne kur ne përfaqësimi drejt dhe adekuat është askund, po pse nuk realizohet? Për shembull, në qoftë se në gjyqësi numri i prokurorëve dhe gjykatësve shqiptarë shumë i ulët, që të përmirësohet kjo, a di çfarë bëhet? Akademia për gjykatës dhe prokuror ti të lejon që shqiptarët pranohen atë sa janë numri i shqiptarëve në shtet, 25%. Po tani në momentin që un kam deficit në institucione, në akademi duhet të jetë inverse, e kundërta. Në qoftë se shqiptarët janë poshtë 6%, duhet në akademi mbi 80% ose mbi 60% shqiptarët të jenë në mënyrë që të arrijet që një ditë jemi të përfaqësuar ashtu siç duhet. Do të thonë, dhe shpesh kur i themi këto gjëra ne cilësohemi si nacionalist. Së është e vërtetë, ne vetëm mbrohemi nga nacionalizmi i turbuar i partive politike maqedonase. Aty është nacionalizmi. Po për çfarë flasim tjetër? Si quhet rruga ku ti jeton? Po to, s'fal, se kam punë qëllim. Po jam i bindur, pa e ditur se ku jeton. Jam i bindur që s'ka në emër të një figure, Vukovarska, shef. Apo, un jam nga Struga. Nuk ka një emër rrugë shqiptari në Struga. Po nxënësit në po shkollat e Tetovës. 100% në nxënës shqiptar. Nuk ka një emër shqiptari në ato shkolla, po kanë emra nga historia e Maqedonasve, Serbëve, Slav, në përgjithësi. Po shkolla në Blacë, fëtës, që mban emrin e komandantit, sot e kësaj ditë, me minister arsimi shqiptar, i komandantit që ka vra 120 burra e fëmijë atje në Blacë, zëtër. Sot e kësaj ditë, për t'ja kujtuar për ditë, asaj plakës, asaj nënës atje që ky është ai që t'ka vra. Dhe këto fëmijë duhet i mbajnë dëftesat e atij njeriu. Por çfarë shoqëri e përbashkët për gjithë flasim? Ne duam të kemi shoqëri të përbashkët për gjithë, po duam edhe shtet të jetë i përbashkët për gjithë. Që nga mu nacionalisti, sepse po them një të vërtet, unë nuk shpith për shkollën e Blacës, është e vërtet. Nuk më kujtohet se si e kishte emrin, se do e thoja dhe emrin. Po e din, Blacalit, shumë mirë do t'ju kujtohet, se, për çfarë e kam fjalë. Apo ja. Do thënë, nuk ka kriju kushtet. Ne paragjykohemi. Nga ana tjetër, për të thënë të vërtetën, dallimet kulturore ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonasve janë aq të mëdha, apo në gjuhë, në tradita e gjithçka që edhe politika reflekton këto dallime që i kemi brenda shoqërisë. Çdo tentativ që me zor do të prish këto dallime kulturore që janë, besomeni që do të provojnë diçka të shpikfur dhe të përkohshme, e cila do të jetë në kundërshtim me liritë që i presin shqiptarët tu në Maqedoni. Pse e them këtë? Po ky ishte realiteti i Jugosllavisë së dikurshme. Apo jo. Ishte e shpifur, ishte e panatyrshme. Edhe tani kjo është shumë e panatyrshme, është kalkulative që dikush mbijetojnë skenën politike. Maqedonia, por ne i kemi të qartë ide. Maqedonia mund të ketë progres dhe stabilitet, duke sa më shpejt që ta kuptojnë politikanët, sidomos ato maqedonës, se ne e kemi kuptuar, që duhet shteti dhe gjithçka, buxheti, kultura, investimet në kulturë, duhet të reflektojnë realitetin etnik që ka Maqedonia. Nuk mund të jetë Maqedonia multietnike sa herë ne drejtohemi para ambasadorëve të huaj, dhe para NATO-s dhe para Bashkimit Evropian. Maqedonia duhet të jetë multietnike çdo ditë në çdo segment të shtetit. Të veprimtarisë së shtetit, ne kemi propozuar një ndër planet tona është ligj për përfaqësim drejt dhe adekuat
Pse është e kategori kushtetuese atje? Për të mos u respektuar, prandaj duhet ligj në mënyrë që të respektohet. Dhe pse është lënë anash atje? Apo, prandaj them, sa më tepër ti respektoj këto ndasi që dhe ti kultivoj, që janë vlerë të Maqedonisë, aq më tepër do të jesh përpara. Zvicra u nuk kam pikën e dilemës se sot është përpara sepse ka respektuar diversitetin etnik që e ka Zvicra. Dhe e respekton. E respekton edhe 0.5% të popullatës retro-romane, i cili është i barabart në gjuhë me gjerman folësit, me frëngjish folësit dhe me italian folësit. Apo jo. Dhe nuk ka sepse të mos jetë lojal ai qytetar ndaj shtetit, sepse shteti është lojal ndaj tij, në investime, në të drejta dhe në gjithçka. Apo. Çu duhet funksionojnë gjërat? Zoti Sela, a mund të na thoni edhe pse ndoshta është periudhë shumë herët parambajtjes së zgjedhjeve të 12 prillit, në çka do të fokusohet Alianca për Shqiptarët? Cilat do të jenë thekset kryesore të platformës zgjedhore, edhe pse jo rrallëherë kritikoheni si opozitë, jo vetëm si anësh, si opozitë, thuhet se opozita asnjëherë nuk ka platformë zgjedhore, por çdo herë mbështetet në kritikat ndaj partisë në pushtet. Natyrisht që ne kemi ofertë, kemi pas çdo herë ofertë. Për shembull, ja po marr një shembull. Në qofë se e mërë një programin e Aliancës për Shqiptare të 2016-ës, aty e keni projektin shumë të përfolur të Zotit Kurtin, Kosovë, për hapin e tunelit ndërmjet Tetovës dhe Prizren. Apo, s'ka nevojën tash, mërë një programin, do e shifë një aty. Dhe atë që premtohet, e gjithë shka. E mora vetëm si shembull, se sërë vetëm e jam. Ja. Programi ju në kësaj radhe dhe ne jemi duke punuar, vazhdimisht, programin e kemi të kompletuar, por natyrisht nis mund dalim edhe sepse ligji pamundson që dalish. Natyrisht në për debate jemi të gatshëm të flasim për shumë segment. Programi ynë brenda do të ngërthej problemet reale me cilët përballen gjithë qytetarët, por sidomos shqiptarët, aty aludojmë që të marrim me votë. Ne përmendëm fenomenin e migrimit dhe kthimit të shpresës. Po duhet të konstatojmë këtë që njerëzit nuk largohen vetëm se u mungon vendi punës. Është një ndërshkaqe se u mungon vendi punës. Por ka edhe një kategori njerëzish të cilët largohen sepse kanë mirëqenie dhe nuk kanë kushtet mira për arsimim të fëmijëve të tyre. Apo, dhe një prindë bën këtë sepse detyra kryesore e një prindi është të rrisë fëmijët të shëndosh. Dhe jo, një sistem arsimor që e dini ku na ka sjell. 90% sipas shifrave të Bankës Botërore, 90% e nxënësve shqiptar përfundojnë analfabet funksional. Imagjinoni me një sistem edukativ arsimor i cili pastaj edhe shet diploma, apo universitete, ka plot që shesin diploma, s'po merre me emra, dhe imagjino 90% të këtyre analfabetve funksional një ditë marrin diplomë të shkollës lartë. Dhe ai është arsimtari që ta mëson ti fëmijë. Apo. Dhe si Aliancë për Shqiptarët do ndërhyjmë në arsimimin, përmisimin e cilësisë arsimimit, duke i vënduar theks drejtimeve profesionale, apo, do të fusim konceptin e seleksionimit të nxënësve, kush mund të orientohet dhe ka kapacitete që të shkojë në shkollë të lartë, dhe kush duhet përfundojë duke mbaruar një shkollë zanati në mënyrë që ta aftësohet në një veprimtari të caktuar dhe të mund të hap një biznes të vogël ose të mesëm dhe ta zhvilloj jetën këtu. Apo jo? Dhe mos krijojmë si tani që po krijojmë çdo ditë gjenerata parazitësh, të paaftësuar për asgjë dhe me një diplomë të blerë dhe ai patjetër se mund ta ketë donta ta gjejë zgjedhjen dikun tjetër. Natyrisht që një segment shumë i rëndësishëm se njerëzit ikin është shëndetësia e rënuar. Të gjithë ne jemi pacient potencial. Apo jo. Dhe këtu do të intervenojmë nëpërmjet programit tonë. Një segment tjetër që e folëm dhe e flasim për ditë, siguria. Njerëzit ikin sepse kriminalët shëtisin të lirë. Njerëzit ndihen me të drejtë të rrezikuar kur ai dileri dhe vras si komshi i tij është i lirë dhe nuk e ka vendin aty ku duhet të jetë në burg. Dhe kjo të vjen si pasojë e një sistemi gjyqësor të korruptuar. Vetingun e lus publikisht Aliametin. Mos e shëndroj në një lojë dhe një tallje, sepse vetingu është ajo që duhet të ndodhë në Maqedoninë e Verit. Para si folim Shqipërinë dhe Maqedoninë për hapin negociatave dhe me të pa drejtë së shtë një vërtet e madhe. Shqipëria është shumë përpara nesh në reformë ndërsi. E i ka bë vetingun dhe 20% të gjykatësve dhe prokurorëve sot i kanë dalë jashtë. Nuk kanë më vende pune. Ndërsa kryeministri këtu te ne thotë jo, se po e bën vetingun të ngelin pa gjykatës. A i pranon që gjykatësit dhe prokurorët janë të korruptuar
dhe ne duhet vazhdojmë ndërtojmë një drejtësi me gjykatës dhe prokurorët të korruptuar. Apo jo. Nuk ka përndodh kjo. Do të thonë, vetingu duhet futet si proces. Por jo në selinë e BDI-s, sepse janë qesharak kur i dëgjon ai që ka vërejtje thot le të vihet tankohet selinë e BDI-s. S'është BDI-ja vendi ku bëhen vërejtjet dhe padit, është prokuroria. Apo jo. Dërsa kur flet për voting, vetting. Ja po bëj thirrje qytetarëve, le të shkojnë, le të shohin gjithë makinat, e vendet, e shtëpijat që i kanë funksionarët e BDI-s dhe qytetarët mund ta bëjnë vettingun, s'ka nevojë ta bëjë Aliameti në selinë e tij. Po jo. Don, rregullimi i sistemit të drejtësisë dhe përgjegjësi për gjithë të cilët punojnë në kundërshtim me ligjin duhet është elementi kyç i platformës tonë. Atë të cilën e tham prokuror special nga jashtë. Së është vetëm propozim për në opozit, për është propozim dhe realizimit njëtit në momentin që ne do të marim pushtetin dhe në momentin që ne do të qeverisim. Po, ne do të punojmë dhe një ndër kushtet, se më vjen mirë që nisët flitet në politikë bëjnë shqiptare me kushtet. Për para se dalë alianca për shqiptare në skenë flitështe me ata kush dhe bëhet i pari në qeveri kur dhe ju. A me nduja, a liu, apo ja. Një ndër kushte që ne do të vendojmë do tjetë edhe kjo për qeverisjen e re. Prokuror nga vendet e bashkimit evropian. Apo, që kërkush mos ndihet i mbrojtur dhe prokuror i cili do të ketë mandat 2 vjeçar dhe çdo 2 vjet do të ndrohet vendi nga i cili vjen prokurori nga vendet e bashkimit evropian derisa të krijohen kushte që ne ta marrim duart tona, ta marrim vetë sistemi drejtësisë ta marrë në duart e veta organizimin e pushtetit shumë të rëndësishëm që është gjyqësor, që është pushteti i tretë, nuk e të bëja. Apo. Dhe që të depolitizohet. Apo. Kuptohet që një ndër pikat tona do tjetë mjedisi. Sepse, imaginoni në qëfar situatë ndodhemi. Tre gjërat kryesore që i duhen një njeriu, shqiptarët janë të privuar nga të tre gjërat. Në ajrin e kemi të ndotur. Komunë në Oslome ka një termo elektran, dhe të cilën janë 2000 punësuar që ndosin ajrin e shqiptarëve në Kërçovë atje, dhe nga këto 2000 punësuar, 1800 janë Maqedonës, 200 janë shqiptarë. Por flasim tani për mjedisi. Nuk ke komunë të cilën nuk ke deponitë e egra. Dhe qeveria për këtë nuk ndërmer asgjë vetëm tregon standarde që duhet të plotësohen. Apo jo. Ndërkohë që qeveria mundet shumë lehtë t'i gjejë milionat, kur pas ka pas para për shkupin 2014, pse mos ketë para për të ndërtu dhe për ta standardizu si duhet, që këto mbeturina nesër të shëndrojnë në resurs energjie. Dhe ekzistojnë këto mundësi, apo jo? E njëta ndodh në Tetov, alarmante janë shifrat e ndojtës së arit, tani më që akoma s'ka nisë sezoni i dimrit. Dhe i ngrohjes, dhe saponis, dhe imaginoni çdo ndodhë. Ne jemi të provuar nga ajri, me fjalë tjera, që ndodhët për ditë. Ne jemi të provuar edhe nga buka. Bukën që e hanë shqiptarët, merët nga mjeli cili sigurohet nga Serbi. Dhe ka pasë edhe lajme që për mos kualitetin e këti mjeli. Ne jemi të provuar nga uj. Ne përmbytemi, por uj për pjesken. Të gjithë zonët mirë, ku jetojnë shqiptarë. Ne kemi burime dhe financojmë gjithë Shkupin me ujë, po Saraje vetë nuk ka ujë. Apo. Likova e furnizon me ujë gjithë Kumanovën, ndërsa Likova vetë nuk ka ujë për pije. Tetova furnizon me ujë gjithë Liqenin e Mavrovës, atje, ndërsa Tetovarin, shqiptarin dhe Tetovë nuk ka ujë për pije. Dhe. Edhe këtu do ndërhy alianca për shqiptarët dhe ne nuk do bëhemi pjesë e qeverisë si shtesë e një programi të një partie tjetër, po programi ynë duhet të jetë elementi kryesor që ne do të na bëj pjesë të bashkëqeverisës që do ta bëjmë pas zgjedhjeve. Çfarë na mungon tjetër? Kuptohet që segmentet bujqësia është sektori kryesor në të gjithë vendet e zhvilluara e cila e ul papunësi. E ul papunësi. Por asesi bujqësia nuk duhet të shëndrohet dhe subvencionet në bujqësi nuk duhet të shëndrohen në diçka të në çfarë shëndru tani. Subvencionime të njerëzve të afërt partijak, të cilët
ndoshta edhe as pak nuk i kanë edhe ato krerët e baktis dhe marrin para, por janë marrë me koncesione me hektar të tërë të cilët nuk punohen. Ato duhet të rishikohen dhe duhet të jepen atij bujkut të cili me vërtet punon. Apo jo. Natyrisht që një segment i rëndësishëm është ne të ndërhyjmë edhe në tatimet. Duhet minimumi ekzistencial të rritet. Apo jo. Dhe ky duhet të jetë minimumi edhe i rrogës që duhet marrë që të marrë qytetari. Natyrisht që në kuadër të planit ekonomik që kemi edhe hapjen e vendeve e parqeve teknologjike. Maqedonia i ka gjithë kapacitetet që të shesë tru, të shesë dije, apo jo. Në përmjet tyre parqeve teknologjike, si që shembulli i Estonisë, që është vendi më i digitalizuar në botë, Estonia sot ka grumblon me miliarda euro, vetëm e vetëm që në përmjet tyre parqeve teknologjike dhe ofertave të cilët u abën gjithë botës për software të cilët përgatitën dhe i shitën kompanive të mëdha në botë. Në këtë formë do t'ulet edhe numri i papunësisë dhe do të hapen edhe vende të reja pune. Kuptohet që një segment tjetër i rëndësishëm do të jetë edhe nuk do heqim dorë nga ato drejta të cilët mendojmë që duhet rregulluar për të llogarit jo të përkohshëm, por të përhershëm. Gjuha shqipe duhet jetë e përhershme zyrtare këtu dhe jo derisa jemi 20% dhe pastaj mos jetë zyrtare. Kuptohet, kemi program për mbrojtje, do të sanohen të gjithë ato padrejtësi të cilët ndodhin, ka njësi speciale të cilët financohen nga paratë tona, edhe tatimeve që i paguajnë shqiptarët dhe shqiptarët e kanë ndaluar, për shembull Ujqirit nuk kanë asnjë shqiptar, duhet të rregulluar këtë çështje. Natyrisht që po, më falë që përjënë, e haruat idejën e shtetit binacional? Keni hequr dorë nga jo, kjo ide? Jo, ne folëm për program. Edhe, jo, po, jo. Do të jetë edhe në program. Programi është çështje tjetër, një më pyetet për program. Po. Ndërsa platforma është çështje tjetër. Programin e sjell kryesia qendrore do të riaktualizohet dhe e miraton kuvendi qendror, ndërsa platformën e sjell kongresi dhe kryetari i partisë e respekton. Apo, unë e thash pak më herët, e di si, ne jemi të gatshëm që të bisedojmë gjëra të shtruar. Çdo herë kur ne themi për nevojën e zyrtarizimit të plotë të gjuhës shqipe, dalin dhe na kundërshtojnë argumente maqedonë dhe thonë për çdo ndodh me komunitete të tjera. Apo, tani, okay, hajde. I shfrytëzojnë komunitete të tjera për të fituar teren dhe për të na dhënë kundër argumente ne. Atëherës, a e bëjmë neve një çështje tjetër, për gjuhën me kushtetut ta rregullojmë me përqindje atë për gjithë. Le të fshihet gjithë amandamenti 5 dhe do themi se cila gjuhë që e flasim mbi 20% e popullatës është zyrtare. Edhe në pushtet qendror, dhe në gjithë territorin, edhe në pushtet lokal, apo? Edhe kjo mund bëhet meqë jemi të padrejtë ndaj ndonjë komuniteti tjetër. Por dhe realisht, atos, e di cila është ideja. Shpesh unë i dëgjoj argumentet që i përdorin politikanët Maqedonës. Unë isha në Gjermani dhe mësova gjermanisht aty. Po zotni, Gjermaniti nuk e ke drejtën e autoktonis. Apo, ne kemi drejtën e autoktonis këtu, si shqiptar. S'dum të kthehemi shumë brapa në histori, sepse e dim që s'dalim askund. Apo, shqiptarëve u është bërë një padrejt historike me konferencën e Londrës, por ne shqiptarët që kemi ngel këtu duhet t'i gëzojmë të drejtat e një populli autokton dhe për këtë duhet kemi përkrahin edhe Shqipërisë, edhe të Kosovës, por edhe të çdo shteti të civilizuar në botë. Apo. E tash dilema tjetër lind. Ç'është definicioni për pakicë, për një pakicë? A është pakicë ajo popullat e cila është më e vogël numër se popullata tjetër? Për mua jo. Nuk mund të quhesh ti pakicë një tretën e popullatës, e cila është e lokalizuar vetëm në një pjesë të shtetit, se qenë ka diku rreth 30% dhe ti qenë ka diku 50% ose 55%, sepse kjo 30% të tregon që ka kapacitete ta stabilizoj situatën, ta mbaj me financa shtetin, mos bakretoj shtetin, ta ndërtoj shtetin, dhe ti nuk u zonë ta trajtosh të si pakicë. Dhe këtu është një ideja jonë, e shtetit binacional, se këto janë rrethanat. Apo, po kjo, a mund të trajtohet si pakicë një popull që ka kapacitete dhe ta destabilizoj shtetin? Si që nga pakica, i kur pas ka kapacitetin, 2001-shën ka bën luft, apo?
e destabilizoj shtetit, po. Unë nuk them që duhet ndodh ajo për të dëshmuar. Por realisht, ne duhet ta ndalim të politik që na servon shoqërit përbashkët për të gjithë, a në thellësi punohet që ta ndërtojnë dhe ta çojnë deri në fund shtetin një etnik Maqedonës. Dhe si duhet i kundërpërgjigjemi kësaj ne? Duke u përgjigjur me vlerë. E shëndrojmë në gogol propozimin që ne kemi për parlamentin e dhomshëm. Në qofë se sot pyet një ndonjë qytetar zakonshëm Maqedonas dhe e pyet çfarë mendoni për parlamentin e dhomshëm. Ai më njëherë do thotë, jo ajo do thotë federalizim. Gabim është. Parlamenti i dhomshëm nuk është federalizim. Mund të hyjnë ato konceptet e federalizmit jo territorial, apo? Po jo. Parlamenti i dhomshëm ka për qëllim që ta mbrojë interesin e qytetarit. Në mënyrë që kur të bëhet distribuim, ja po e marrin buxhetin. Kur të bëhet distribuimi i buxhetit, mos përfitoj vetëm Shkupi, po përfitoj edhe Struga, edhe Strumica, edhe Kavadaci, edhe Dibra, edhe çdo qytet tjetër, duke pas përfaqësues prej atje. Ky është kuptimi i parlamentit dy dhomsh. Apo. E tani, po pse ato mendojnë që është federalizëm? Sepse dikush u shplan trurin. U shplan trurin që të mendojnë që është federalizëm. E kemi në platformë, unë si kryetar partie jam i obliguar që ta respektoj atë që është në platformë, sepse në fund fundit ky është realiteti që ka Maqedonia. Sisela, a do ta keni vështirë të gjitha këto premtime? Tani kjo s'u pëlqen ndoshta thujve. Theksit. Ama un patjetër duhet ta them vërtet. Do të sela, a do ta keni vështirë që të gjitha këto premtime apo paralajmërime që i keni për platformën zgjedhore që ta bindni qytetarin për t'ju besuar dhe për t'ja dhënë votën me 12 prill? Besoj që do të jetë e vështirë, por realisht u mendoj që Alianca për Shqiptarët ka besueshmërinë të qytetarit. Nuk janë vetëm premtimet dhe debatet që ne i bëjmë, por ne kemi mundësinë që kemi edhe pushtet lokal, si Aliancë për Shqiptarët. Dhe çdo ditë dëshmojmë me pushtetet lokale ku e kemi, në Gostivar, të kemi dëshmuar edhe kur e kemi pas Struk, në Bogovinë, në Vrapçish, ne çdo ditë dëshmojmë me punë që mundet të menaxhohet dhe qeveriset ndryshe, sepse ne jemi serios në premtimet që japim. Kërkush gjithë bashku të mbledhish komunat e BD-së, kërkush nuk ka bërë investime sa ka bërë Arben Taravari në Ujësjellës, në kanalizime, në rrugë në komunën e Gostivarit. Apo jo. Në Çerdhe, në e vështë e vetëmja komunë e cila e rregullon me ligj edhe trajtimin e qendrave ndacak, asnjë komunë tjetër s'e ka rregulluar. Apo jo. Domethënë, to janë shembuj që tregojnë që Alianca për Shqiptarët është ndryshe dhe din të qeverisë ndryshe. Kuptohet që do të ketë një tip vështirësie në qofë se e di cila është e rreziku më i madh se radhe. Dhe çdo herë ka qenë. Oponentët tanë dinë se sa të ndyrë janë. Dhe vetëm në formë, dhe vetëm në strategji për të në mposhtje, ne do duen të arrinë me çdo kusht që të thonë që ne jemi njësoj, si ata. Apo. Ato çdo herë mundohen na afrojnë afër njerëzit që dalin fotografi sepse i ndyti veç e ndyn të pastri. Nuk mundet i pastri të bëhet kundër. Dhe çdo herë përdoret kjo lloj propagande që njësoj janë politikanët. Politika është njësoj, politika është për kriminal, politika është për njerëz amoral etj. Jo, s'është kështu. Politika është për njerëz fisnik. Që hyn politik dhe mendojnë jo për veten, po mendojnë për gjeneratën e 2, 3 dhe 4, se si do tjetë armëria e tyre. Dhe prandaj duhet ndërtuar kjo lloj storje për politikan. Dhe mendoj që ne kemi arritur që ju themi njerëzve që si jemi njësoj. Unë kam thënë edhe publikisht kur është munduar, dikush thotë që njësoj, kam thënë jo, njësoj jo. Më të mirë pranojmë në thonë, më të këqi pranojmë në thonë, njësoj jo. Sisela, ne dhe ashtu jemi nga fundi e misionit, por nuk do të kisha dashur të anashkaloj edhe të marrë mendimin e juaj, sa i përket edhe pse është te përvonë që për gjedhjet e 12 prillit të flasin për mundësin e ndryshimit të kodit zgjedhor. Por më intereson mendimi dhe qëndrimi e aliancës për shqiptarët sa i përket kodit zgjedhor. Ka vend për ndryshim dhe cili kod zgjedhor do të ishte më i përshtatshëm veçanti për shqiptarët? Vend për ndryshim ka dhe nuk është vonë. Ka kohë plot, në qofë se ka dëshirë. A që më tepër që vetë fakti që ka ca iniciativa në parlament për t'imponu dëshiren
dikujt që don një njësi zgjedhore, ka iniciativë. Kur pas ka ko për një njësi zgjedhore, pse s'pas ka ko që t'ulemi dhe t'aselim me marveshe, me konsensus, modelin më të mirë të mundshëm për shtatshëm. Sa i përket njësive, ne mendojmë që duhet ketë 8 njësi zgjedhore. Atë sa ka rajone për zhvillim të barabartë regional. E këto 8 njësi zgjedhore, natyrisht që s'duhet prodhojnë numër të njëjtë deputetësh, sepse si ka numrin e njëjtë të banorëve dhe të votuesve. Apo jo. Por ne duam të hapim jo vetëm ndryshimet e kodit zgjedhor, reformë i kodit zgjedhor na duhet. Reformë e mendësisë na duhet. Fotos, nuk ka vend votim shqiptar në të cilën ditën e zgjedhjeve 10 shqiptar prej 1000 aty të regjistruar nuk e gjejnë veten ditën e zgjedhjeve. Njëri bie radha Fatosit, nesër i bie radha Zjadinit, pas një ndodhim. Zoti Thaçi në 2000, cilën ishte 14 në 13. Nuk e kishte drejtën e votës. Domethënë, shive, ky sistem i para përgatitur, që në çdo cikël zgjedhor të lejnja 10 për çdo ose 20 për çdo vend votimi jashtë drejtës votës, ka funksionuar dhe i erdhë radha edhe një kryetari partie të mos jetë ditën e zgjedhjeve. Apo jo. Kjo fletë vetëm për çfarë? Po nimi qendra votimi në të cilët hipotetikisht votojnë shqiptarët. Nga 20 vota që ti pamundson që të votohen, a janë 20 mijë vota? Është numri i konsiderueshëm. Po 20.000 vota janë 3 ose 4 deputetët që ti si kesët. Apo jo. Po pastaj tjetra, po ç'bëjmë me këto që s'kan shtetësi? Që jetojnë, që edhe kanë lindë një pjesë, jetojnë dhe vdesin këtu. Dhe vdesin me borx në spitale që s'kan t'i paguajnë 1000 ose 2000 euro. Kjo është dramë për një familje. Apo jo. Jo gjithë secili i ka parat që i ka dikush që mundohet na nxjerrë na paraqesë si oazme që dëmi. Apo jo. Diku vlerësimet janë që diku janë rreth 70.000 banorë që nuk kanë që janë shqiptarë dhe që nuk marrin në shtetësi. Apo jo. Po këto 70.000 banorë me përkthyer në deputet, sa deputet janë? Janë 10 deputet. Domethënë ne po na kufizohet, s'po them 15, po ja 10 deputet gjithsej, po na hiqet e drejta për 10 deputet nëse parti shqiptar. Po këto 10 deputet munguara dhe një model zgjedhor me lista të hapura që krijon kusht që ne e kërkojmë. Elementi tjetër, model zgjedhor me lista të hapura që krijon kusht që subjektet politike shqiptare tani, me që 18 vite themi monizëm, nuk na ngjan të hyjmë me një listë me ato që duam të themi. Prit se kemi nevojë për demokraci dhe demokracia është ndryshim. Tani krijojnë kushtet që dalin vetëm dy listat zgjedhore. Po një të ardhme, modeli me listat hapura të krijon kushte që dalish vetëm me një listë përbashkët. Dhe kjo pengon rrjedhjen e votës shqiptare. Apo jo. Dhe kjo është konkret. Unë s'kam nevojë Zjadini të bëj thirrje të bashkohen njerëzit. Zjadini ka nevojë me ligj të krijoj kushte që të bashkohen parti politike. Aliameti është kundër kësaj zgjidhje. Sepse ka manipulative që të bashkohen, sepse thash punon orë çashqet për çajin. Në qoftë se don që ti bashkoj shqiptarët dhe mos ket më tepër se dy parti, dy lista, këta nuk kupton, partitë bëjnë sa dot, unë jam i gatshëm në gjitha formë. Një është model proporcional me listat hapura, krijon kushte për koalicionime më të lehtë. Në një të ardhme krijon kushte që ne të hyjmë me një listë dhe gjithë secili bëhet fushat veç e veç, por edhe të çajmë me njëri tjetrin. Përsëri, qytetari do ta zgjedhë atë që mendon që është aty. Demokratizon partitë politike. Unë nuk e ndjej nevojshme që unë të kem kontrollin se kush zgjedhet deputet. Jo vetë ta zgjedhë qytetari, ata i cili e përfaqëson më mirë. Apo jo. Dhe këtë, kjo është e nevojshme për gjithësi në shoqëri. Por kjo ka hasur në kundërshtar. Kjo ide, tani kryeministri deri dikur thotë e pranon këtë model, tani thot po prej zgjedhjeve lokale. Di pse? Sepse i duhet atij përçarja e votës shqiptare. Sepse në këtë formë ai mundohet që t'i mbajë përsëri ato votues të cilët i kishte që s'do i ketë. Kot mundohet. Apo jo. Prandaj, këto janë këndvështrimet tona. Reform në zgjedhje, 8 njësi zgjedhore që reflekton realisht edhe atë 800 që e ka si ndarje Maqedonia në çdo aspekt. Pse? Po ka 8 rajone për zhvillim barabartë rajonal. Ka 8 gjykata apeli. Ka 8 drejtori për thyra publike rajonale. Ka 8 sektore policie e gjithçka. Dhe mirë është që çdo njëra prej regioneve që janë sektoret e gjithçka të ketë edhe të drejtën e votës si njësi zgjedhore. Apo jo. Kjo do të bënde që deputetet jenë barabartë në parlament, atyre në atë variant, rajoni Shkupit do të prodhonte më tepër deputet, pastaj do të vinte i Pologut, rajoni Vardarit do prodhoj vetëm 8 deputet, që ashtë banor ka, dhe ashtë votus ka. Rajoni Jug Lindor do të prodhoj vetëm 9 deputet,
sepse as njerëz ka atje. Apo jo, dhe jo si tani që të prodhojnë 20 deputet, dhe deputeti për atje vjen me 5000 vota, ne duhet në 6 marremi 9000 vota që të bësh deputet. Apo jo. Domethënë, to janë propozimet tona. Tash ne çdo ditë pse se pranojmë modelin me një njësi zgjedhore. E thash shumë më herë, pse gjatë gjithë diskutimit. Se pranojmë se s'ndihesh i sigurt Arvin, ti Fatos. Nuk mundesh ti mbrosh votat në një vend në të cilën ti nuk ndihesh njësoj mbrojtur nga policia siç do të ndihet një maqedonës vëzhgus i VMR-s ose i LSDM-s diku në Malcinë e Tetovës ose në Likov ose në ndonjë fshat të Strugës. Apo. Por derisa ne kemi vendime gjyqësore në bazë të emrit të mbiemrit, nuk janë kriju kushtet për një njësi zgjedhore. Sepse kjo mund bënte që në mbrëmje dikush të mbushkutit, të rritet pragu i deputetëve dhe të bie numri i deputetëve shqiptar. Zoti Sela, mu më mbetet vetëm që ju falimderoj që ishit pjesëmarrës në panelin e sonte në argument. Ne kuptohet se jemi në një periudhë para zgjedhore dhe do të kemi mundësi që dhe në emisionet e radhës të debatojmë edhe më konkretisht për platformat politike të çdo subjekti për pjesëmarrës në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Faleminderit për ftesë. Shkues të nderuar, ndoqë që debatin e drejt për drejt argument, ku ishte mësafir kryetari i Aleancës për Shqiptarët, zotri Zjadin Sela. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.